Konference, teksa regjia më njofton për zhvillimet të cilat po ndodhin atje në Skënderaj. Duket se nuk i kam informacione të sakta dhe të qarta, ndoshta do të na i bëjë të qarta kolegu im gazetar Zeqir Hasani, i cili gjendet atje nëse Sami Lushtaku, kryetari i komunës së Skenderajt, është intervistuar nga prokuroria atje. Shkojmë atje tek Zeqa. Nuk e di nëse kryetari i komunës së Skenderajt sapo hyri në prokurori për të investuar, për të intervistuar, mirëpo këtë do ta kuptojmë më pas me lidhjen direkte që do ta bëjmë me kolegun tim gazetar Zeq Hasanin.